Përshëndetje miqtëmi dhe mirë se po takohemi këtë të shtunë sërish pra në emisionin Kuzhina jo. Sot jemi në Prishtinë, kryeqendër dhe këtu kemi një zonjë e cila do të na gatuaj diçka të veçantë. Pra na ka pritur për të ndarë një recetë pak më ndryshe nga të tjerat. Mirë se keni ardhur. Shumë faleminderit. Është kënaqësi me na vizitu dhe me pa punën tonë. Po shoh shumë produkte, kombinimet jashtëzakonshme që ka dhënë me na bë me hangër. Kuzhina jonë për sot, për emisionin e juaj ka përgatitur krelon misli me kungull.